Lideret institucional dhe partijak përkujtuan 26 vjetorin e kushtetutës së Republikës së Kosovës së njohur si kushtetuta e Kaçanikut. Presidenti Hashim Thaçi është shprehur se 7 shtatori i vitit 1990 është dita e unifikimit të plot të popullit kosovar. Ai ka siguruar se kushtetuta e Kaçanikut me delegatët e saj do të ndërohet përjetësisht. Kryeministri Mustafa ka thënë se miratimi i kushtetutës së Kaçanikut ndër të tjera fuqizoi legitimitetin, vendosmërinë dhe përpjekjet e gjithanshme të qytetarëve të Kosovës për krijimin në shtetit. Edhe kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka përgëzuar të gjithë delegatet e atëhershëm, të cilët sipas tij bën atë që kërkonte koha dhe momenti, duke realizuar përgjegjësinë historike dhe vullnetin e popullit për liri dhe pavarësi. Lideri i Lëvizjes Vetëvendosje Visa Rymeri tha se kushtetuta e Kaçanikut ka qenë shumë më mirë se sa kjo, siç ka thënë ai, e Arsim Bajramit dhe Hajreddin Kuçit. Ndërka shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Pali Lekaj, ka thënë se deputetët e sotëm duhet të marrin si model deputetët asaj kohe për mbrojtjen e qenësisë së shtetit, integritetin e pacenueshmërisë së Kosovës.